Një sot të zyrtarisht punën Komisioni një jetimor, në e të cilit është miratuar një javë më par nga kovondi. Seanca e par e punës së këti komisioni konstatonë në kontrolimin e legjislacionit në fuqi gjatë procesit të lëvizjeve në emërimin dhe shkarkimin në radhët e policisë së shtetit. Komisioni drejtuar nga ishtë dëvëndës Ministri Brëndshëm Arber Njëristani, deputeti Partisë Demokratike, do të përcaktoj detajet kryesorë të punës jetimore që do të zgjasë 60 dit. Për që janë që agenda e punës të komisionit të nisë me pretendimet e edhura publikisht nga opozita, për emërimin e kreut të policisë së shtetit apo për emërimet në sektor të rëndësishëm të saj. Ky komision përbën nga 15 antarë gjithsejt, 8 nga mazhuranca dhe 7 nga opozita. Përfajsuesit të opozitës që kryeson komisioni do të kërkojnë që në komision të dëshmojnë Ministri Brëndë Shëmsej Mirta Hiri, drejtori për gjithë i policisë së shtetit Artan Didi, si dhe drejtues të të rëndësishëm edhe pëso miratua konsensualisht në kuvënd, ngritja ti mbetet me interes për të parë se cila do tjenë konkluzionet e raportit për fundimtar. Presidentët e njashëm të regojnë se komisionet të tila kanë dalë gjithë një me një raport me dy qëndrime.